Klinika Britanike, ku nëse infektojni me koronavirus, fitoni miliona. Në kampin e gripit në Londër, ndodhen 24 persona që janë këthyre në kavje njërzore dhe do të, të infektohen me dëshirën e tyre me koronavirus, për shkak të pagesës e lartë që ofrojt. Mund të fitohet midis 3.000 dhe 4.000 poundve, ndaj dhe 10.000 ra vullnetar kanë aplikuar tashmë. Një doktor brënda klinikës të regon se një vendimi t'il është marë për të bërë edhe më shumë eksperimente dhe në kryimi e një vaksine funksionate kunder koronavirusit. Sigurisht që infektimi do të jetë me lojnë më të lejtë të koronavirusit dhe personat që do të bëhen pjesë e eksperimentit do të kenë vetëm disa problemet të lejta në frymarje. Qëndra Britanike ku po bëhet eksperimenti është dhe një ndër qëndrat më të rëndësishme në botë për virologjin. Qëndra që meret me testime klinike mbi gripin dhe viruset eftohta që nga viti 2001, ka deklaruar se ka pasur mbi 10.000 persona që kanë aplikuar për të kësyrë në kavje për infektimin me koronavirus. Por shanset për të pranuar janë një në një qimë, vetëm persona nga 18 dhe në 55 vjeqë, pranohen dhe duan pjesit përjashtohen. Individët duhet të jenë të shëndetshëm, që të kenë siguri nga ana e mjekëve se sëmundja do të kontrollohet dhe në fund do të kurohet një 100%. Pas kryerjes së eksperimentit, synohet gjetja informacioneve të nevojshme për kryimin e vaksinës dhe po ashtu kurohen plotësisht të infektuarit.